Krijuan kompani fiktive dhe abuzuan me TVSH-n, gjykata liron 9 nga 15 biznesmenët arrestuar, 6 të tjerët qëndrojnë në qeli për 20 ditë. Në pranga edhe i 16 administratori një tjetër kompanie. Shkarkimi i presidentit, ekspertët e Komisionit të Venecias të marrën në Tiranë takime me Metën, Ramën dhe opozitën. Kreu i shtetit paralajmëron asnjë kompromis kundër pushtetutës. Tragjedi në LIBRAZHD, burri vret gruan me thik dhe hidhet nga kati 4. Djali i çiftit sillet në Tiranë në gjendje të rëndë, vajza shoqërohet me ambulancë në ceremoni. Një kroate pretendente për postin e komisionerit të zgjerimit, eurodeputetja Dubravka Šuica njihet për qëndrimet pro zgjerimit dhe kundër Serbisë. Çështja e Brexit mund të përfundojë në gjykat. Kryeministri Johnson i vendosur për të mos kërkuar shtyrje të re për daljen nga Bashkimi Evropian. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Unë jam Leftion Peristeri. Gjykata e Tiranës vendosi të lirojë 9 nga 15 biznesmenët arrestuar me akuzën për mashtrim me rimbursimin e TVSH-s. Për 6 biznesmenët e tjerë u caktua masa me burg me afat 20 ditor. Gjatë seancës që zgjati mbi 6 orë, biznesmenët dhe avokatët u mbrojtën duke thënë se nuk kishin lidhje me skemën e mashtrimit. Burg me afat 20 ditor dhe arrest në shtëpi kanë qenë masat e sigurisë që ka vendosur gjykata e Tiranës për 15 biznesmenët arrestuar për evazion fiskal dhe krijimin e skemës mashtruese për përfitimin e TVSH-s. 9 biznesmen do të qëndrojnë në arrest shtëpiak, ndërsa 6 të tjerë do të qëndrojnë deri në afatin 20 ditor në qeli. Akuza në seancën që zgjati rreth 6 orë përfaqësoi nga drejtuesja e prokurorisë së Tiranës, Elisabeta Imerej, e cila fillimisht kërkoi arrest me burg për 14 nga të arrestuarit dhe arrest shtëpie vetëm për njërin prej tyre, Shkëlqim Prodanin. Më pas Imerej kërkoi arrest me afat 20 ditor për 7 pandehur dhe arrest shtëpie për 2 të tjerë. Sipas prokurores Imerej, ekzistojnë dyshime të arsyeshme se të pandehurit e kanë kryer veprën për të cilën akuzohen. Ajo tha se prokuroria po punon për të zbuluar edhe persona të tjerë të dyshuar që janë përfshirë në këtë skem. Por të pandehurit dhe avokatët e tyre i kanë mohuar akuzat. Ata kanë pohuar se kanë qenë blerës dhe nuk kanë pasur dieni për kompanit fiktive. Në seancë kanë folur edhe vetë pandehurit. Biznesmenja Shpresa Joanidi tha se nuk ishte administratore e kompanisë, por kishte për detyrë vetëm për të bërë fatura në bank dhe jo fatura shitje blerjesh, ndërsa avokati i biznesmenit Pajsor Buzi i afroi gjykatës garanci pasurore prej 60.000 euro në këmbim të lirisë, duke siguruar edhe bashkëpunim. Të gjithë të arrestuarit e tjerë pretenduan se nuk kanë lidhje me skemën mashtruese dhe se kanë qenë vetëm blerës në këto kompani. Në gjykat u lexua edhe dëshmia e të arrestuarit i 16 të skemës, Drilon Bareti, i cili figuronte administrator i një prej kompanive mashtruese, EBA Ndërtim SHPK, i cili kishte pranuar se ishte mashtruar nga 2 persona për të krijuar një kompani fiktive, ndërsa vetë është me profesion bojaxhi. Ai ka treguar se para një viti e gjysmë e kishin takuar 2 persona, të cilët i ofruan të hapte një kompani në emër të tij dhe për këtë do të paguaj në shumën e 30.000 lekëve në muaj, por ai ishte paguar vetëm një herë. Komisioni i Venecias ka zbardhur agjendën e takimeve që ekspertët e delegacionit të tij do të zhvillojnë në Tiranë në data 10 dhe 11 shtator. Ekspertët do të artojnë një opinion mbi kompetencat e presidentit të Republikës në lidhje me proceset zgjedhore. Delegacioni parashikon takime me presidentin, kryeministrin, mazhorancën, por edhe opozitën brenda në parlament dhe jashtë. Të martën dhe të mërkurën Komisioni i Venecias do të zbarkojë në Tiranë në një vizitë faktmbledhëse dhe konsultative mbi arsyet pse kërkohet shkarkimi i presidentit Ilir Meta. Komisioni publikoi agjendën e takimeve që ekspertët e delegacionit do të zhvillojnë në kuadër të përgatitjes së opinionit mbi kompetencat që presidenti ka në proceset zgjedhore. Ekspertët europian kanë parashikuar të takohen në kuvend me përfaqësues të mazhorancës dhe opozitës parlamentare. Gjithashtu takime do të ketë me presidentin, kryeministrin, ministrin e brendshëm dhe përfaqësues të KQZ-s. Ekspertët ligjor europian në agjendën e takimeve kanë edhe një takim me përfaqësues të Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që tashmë janë jashtë parlamentit. Takimi është planifikuar më 10 shtator në orën 8 me 2 përfaqësuesit e opozitës, Oert Bylykbashi dhe Klajta Gjosha. Venecia vjen në Tiranë një ditë pasi kreu i shtetit do të jetë para ligjvënësve në kuvend për të pyetur nga Komisioni Hetimor i ngritur për shkarkimin e tij. Institucioni Evropian u vë në lëvizje nëpërmjet një letre që Kuvendi i Shqipërisë i drejtoi për të marrë opinione nëse presidenti e ka shkelur kushtetutën me dekretin për anulimin e 30 qershorit.
Në letrën e firmosur nga kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi i Komisionit të Venecias i kërkohet opinion për 8 çështje kushtetuese, kryesisht mbi rolin që ka presidenti në regjimet parlamentare në raport me proceset zgjedhore. Pas vizitës në Tiranë, ekspertët e Komisionit të Venecias pritet të hartojnë një opinion paraprak, ndërsa opinioni përfundimtar do të miratohet në 12 tetor. Kreu i shtetit Ilir Meta e ka nisur këtë fundjavë me mesazhe të qarta për të mbrojtur parimin e ndarjes së pushteteve dhe për të mos lejuar përsëritjen e një marrëveshjeje mes dy forcave të mëdha, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për ndryshimet kushtetuese si ato të 11 viteve më parë. Meta kishte një mesazh edhe për ata që duan të ngjiten shpejt në pushtet. Ishte viti 2008 kur protesta politike njohu kulmin e saj. Për herë të parë në historinë politike shqiptare, 11 deputet në drejtimin e Ilir Metës u ngujuan në sallën e parlamentit për të kundërshtuar ndryshimet kushtetuese dhe kodit të ri zgjedhor pas një marrëveshje midis dy partive të mëdha, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Dhe atëherë Ilir Meta, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, akuzoi kryetarët e këtyre dy partive se po përgatiteshin për shkatëruar procesin zgjedhor të vitit 2009. Kanë kaluar 11 vite, por sot Ilir Meta nga pozicioni i presidentit ka dhënë të njëjtat sinjale për të mos pranuar asnjë kompromis, duke quajtur parimin e ndarjes së pushteteve mjaft jetik. Ne kur s'mund pranojmë dhe nuk do të bëjmë asnjë kompromis me atentatin kushtetues të 21 prillit, sepse për ne parimi i ndarjes së pushteteve është i shenjtë, është jetik, është vetë vija ndarse midis demokracisë dhe diktaturës. Por çfarë sinjalesh ka Ilir Meta në kulmin e një krize politike, ku opozita e dal nga votimi i vitit 2017, ka braktisur tashmë kuvendin dhe se nuk ka marrë pjesë as në zgjedhjet lokale të 30 qershorit, duke kërkuar sikur largimin e Ramës dhe zgjedhje të parakohshme bazuar në një kod të ri zgjedhor. Ilir Meta nuk ka qenë pjesë e festimeve për 15 vjetorin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por pavarësisht kësaj nuk ka rreshtur të bëhet barikade në një marrëveshje që mund të luhet sërish midis dy forcave politike. Partia Socialiste po shton zëra ditët e fundit për ftesë në tryezën e reformës, edhe të opozitës jashtë parlamentit, por a do të jetë Lëvizja Socialiste për Integrim pjesë e kësaj tryeze? Dhe duket se meraku i presidentit është pikërisht ky. Dhe si për ta forcuar këtë, presidenti i Republikës ka publikuar dhe një tjetër mesazh ku me anë të një videoje ka dashur të jap sërish një mesazh për çdo që mendon se i ngjit shkallët e pushtetit shpejt. Një mëngjes me një buqet macesh gjithmonë relaksues, ato janë të dashura dhe ledhatare, por ka edhe ndonjë guximtare që ngjitet lart, pa llogaritur rreziku në kthim. Unë qëllova aty për t'ia bërë të lehtë zbritjen. Ju uroj një fundjavë të këndshme dhe të mbar. Ndoshta në rastin konkret, presidenti e ka pasur mesazhin për kreun e qeverisë, që pavarësisht nuk duhet të ketë shenja të rrezikimit nga pushteti. Me nisjen e sezonit të ri politik janë shtuar edhe sinjalet për vendosjen e një bashkëpunimi mes mazhorancës dhe opozitës jashtë parlamentit. Nga Elbasani, kryetari i grupit socialist Aulan Balla rishpreu bindjen se kodin e ri për zgjedhjet e vitit 2021 shumica do të hartojë bashkë me opozitën jashtë kuvendit. Çdo ditë më shumë po shtohen sinjalet për ulje në tryezën e reformës zgjedhore të opozitës jashtë parlamentare. Nga mbledhja e Asamblesë së Partisë Socialiste në Elbasan, kreu i grupit parlamentar socialist Aulan Balla tha se zgjedhjet e 2021-shit do të zhvillohen me kod të ri elektoral, që do të përgatitet edhe me pjesëmarrjen e opozitës parlamentare dhe asaj jashtë kuvendit. Që bashkë edhe me Partinë Demokratike, por edhe me deputetët e opozitës në kuvend të miratojmë ndryshimet në kodin zgjedhor që adresojnë gjitha rekomandimet e ODIR-it nga 2013 më këtej. Numri 2 i Partisë Socialiste komentoi dhe raportin e OSB-e ODIR-it. Që zgjedhjet e 30 qershorit ishin demokratike sepse kuadri ligjor që garanton zgjedhjet u mundsonte çdo partie politike të marrë pjesë në zgjedhje. Unë nuk besoj që në Shqipëri në 30 qershor është mohuar dokujt e drejta për të zgjedhur ose për të zgjedhur. Balla lajmëroi se Partia Socialiste do të jetë në proces zgjedhor deri në fund të muajit janar. Sipas tij, objektivi do të jetë realizimi i procesit më të thellë të hapjes së Partisë Socialiste me elektoratin përmes debatit kombëtar dhe jo vetëm partijak.
Në 15 vjetorin e themelimit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi shpalosi platformën ekonomike dhe politike të partisë që drejton për ta nxjerrë vendin, siç tha ajo nga bataku ku e ka çuar Edi Rama. Kryemadhi tha se LSI ka mision të çlirojë dhe të majtën, por pavarësisht kritikave dhe akuzave, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi ishte në festën e organizuar dhe shtrëngoi duart me Kryemadhi. 15 vjet nga themelimi i si forcë politike, LSI përballet pothuaj me të njëjtat sfida dhe kauza, deklaroi në konventën e partisë që drejton Monika Kryemadhi. Duke akuzuar Ramën dhe rilindjen se po shkatrojnë vendin, Kryemadhi gjeti rastin të shpalos platformën e zgjidhjes që ofron Lëvizja Socialiste për Integrim. Të çlirojmë ekonominë nga oligarkia, t'i japim frymë biznesit të vogël e të mesëm, të kthejmë besimin dhe të investojmë e të punsojmë për më shumë njerëz. Ne jemi të angazhuar dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë aspiratave tona për ulje taksash dhe dhënje frymë ekonomisë shqiptare. Jemi angazhuar për vendosjen e të taksës shesht me 10%, të vëshën 0 për prodhimet bujqësore, të vëshën 6% për produktet e shportës të cilat ju mundsojnë familjeve të varfra që të kenë mundësi që të ushqejnë më shumë fëmijët e tyre. Në këtë 15 vjetor, Kryemadhi pati edhe një autokritik. Nuk nguroj të them që kemi dhe ne përgjegjësinë tonë. Pavarësisht se disa nga iniciativat tona kanë qenë të mira, jemi munduar të imponojmë, por nuk kemi mundur të përfaqësojmë qytetarët shqiptar ashtu siç duhet. Në këtë 15 vjetor, Kryemadhi pati edhe një autokritik për veten. Sot unë ju bëj thirrje së pari të gjithë anëtarëve të LSI-s, por e gjithë shqiptarëve të thjeshtë, e të ndershëm, që ushqimet e tyre të përditshme mos t'i blejnë në qendrat e mëdha tregtare të oligarkëve, por në dyqanet e lajmeve të shqiptarëve të varfër, të cilët mezi po i mbijetojnë taksidarëve të Edi Ramës. LSI sipas Kryemadhit ka mision të çlirojë të majtën nga thundrat e krimit, në një kohë që siç tha ajo trëndafili i kuq i socialistëve është zvendësuar me fjongon e zezë të korrupsionit, partneritetit publik-privat dhe degëzën e kanabisit si simboli i qeverisjes dhe krimit të bërë njësh. Pavarësisht këtyre akuzave, Kryemadhi shtrëngoi duart me Gramoz Ruçi në festën që u zhvillua pas konventës. Nga shumica në pushtet, Ruçi ishte i vetmi përfaqësues i lartë që mori pjesë, ndërsa ra në sy mungesa e kreut demokrat Lulzim Basha, i cili mësohet se ndodhet për një vizitë pune në Bruksel, ku edhe do të ketë takime me përfaqësues të lartë Bashkimit Evropian. Në vendin e Bashës u pa prania e numrit 2 të Partisë Demokratike të Mospahu dhe deputetë të tjerë. Në festimet e mbrëmjes u pan përfaqësues të opozitës si dhe drejtues të medias, analistë dhe reporter. Në këto festime ra në sy mungesa e Ilir Metës, që është edhe themeluesi i kësaj force politike dhe që tashmë mban detyrën e Presidentit të Republikës. Partia Demokratike i ka kërkuar prokurorisë që t'i vendosë në dispozicion të gjitha materialet e dosjes së kryebashkiakut të Vorrës Agim Kajmaku. Partia Demokratike akuzon prokurorinë se ka gënjur në lidhje me njoftimin e Kajmakut për dhënien e gjurmëve të gishtave. Kjo kërkesë e firmosur nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi i ka shkuar edhe ambasadës së Shteteve të Bashkuara dhe asaj të Bashkimit Evropian në Tiranë. Partia Demokratike i ka dërguar një tjetër kërkesë prokurorisë për çështjen e kryebashkiakut të Vorrës Agim Kajmaku. Në shkresën e firmosur nga Gazmend Bardhi, që i është dërguar për dienie dhe ambasadës së SBA-s dhe delegacionit të BE-s, PD kërkon që të njihet me çdo veprim të prokurorisë që nga data e dorëzimit prej saj të kërkesës së verifikimit në 20 gusht deri në 5 shtator. Të na vihet në dispozicion i gjithë dokumentacioni i plot që gjendet në dosje, i hartuar apo administruar nga organi i prokurorisë që nga momenti i marrjes së kërkesës e deri më datë 5/9/2019 lidhur me hetimin administrativ të figurës së Agim Kajmakut, alias Jorgo Toto, kandidat për kryetar të Bashkisë Vorë. Në letrën e PD-s thuhet se prokuroria ka gënjur se Kajmaku nuk ishte marrë ende njoftimin për verifikimin e gjurmëve të gishtave. Sipas PD-s, prokuroria u përgënjeshtrua nga posta e cila thot se njoftimi për dorëzimin e gjurmëve të gishtave i është dorëzuar Agim Kajmakut në Bashkinë e Vorrës në datën 29 gusht. Për këtë arsye kërkojmë gjithashtu përgjigje zyrtare të mbështetur në prova mbi justifikimin e paligjshëm që i bëni aktit të refuzimit për të dorëzuar gjurmët daktilostopike nga ana e subjektit, si dhe për arsyet se përse nuk është zbatuar nga organi i prokurorisë sanksioni i parashikuar nga neni 8 i ligjit të dekriminalizimit. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi shpreh bindjen e Partisë Demokratike se çdo shkelje e ligjit nga ana e organit të prokurorisë mbi këtë çështje do të evidentonte edhe më shumë faktin që sot prokuroria e përgjithshme në drejtimin e shtetases Sarta Marku është ndërruar në një celulë të mbrojtjes së krimit.
Një krimi i dyfisht ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në LIBRAZHD ku BURRI ka vrarë gruan dhe më pas veten. Viktimat janë Daud dhe Lule Gjokola, ndërsa nuk dihen ende arsyet e ngjarjes tronditëse. Për shkak të kësaj ngjarjeje mësohet se djali i çiftit ndodhet në spital në Tiranë në gjendje të rëndë psikologjike. Mbrëmja e së premtes ka qenë tronditëse për qytetin e LIBRAZHDit. Një 53 vjeçar ka goditur për vdekje me thik bashkëshorten, ndërsa pas krimit është vetë flijuar, duke u hedhur nga kati 4 i banesës. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Shkumbin, ndërsa viktimat janë Daud dhe Lule Gjokola. Ky është pallati në të cilin një natë më parë Daud Gjokola, 53 vjeç, pas një debati me bashkëshorten e tij, ekzekutoi atë me thik. Rezulton se ngjarja e rëndë ka ndodhur pasi çifti bashkëshortëve ishin kthyer në shtëpi, ndërsa i pranishëm ka qenë edhe djali i tyre. 49 vjeçari është transportuar në spital, por nuk ka mundur të mbijetojë për shkak të plagëve të mara. Mësohet se Daud dhe Lule Gjokola janë prindër të 2 fëmijëve, ndërsa ende nuk dihen arsyet e krimit të dyfisht. Nuk ka pas probleme të kësaj natyre. Po to si çdo gjë edhe mund të bëjnë, nuk ja dim problemet e mbrëmshme si kanë pasur. Paraprakisht dyshohet xhelozia. Hetimet kanë nisur prej mbrëmjes së të premtes, ndërsa pritet zbardhja e plotë e rrethanave të ngjarjes së rëndë. Një 66 vjeçar me iniciale TJERë ka humbur jetën mëngjesin e së shtunës në një kantier ndërtimi në rrugën 5 Maj në Tiranë. Policia thot se personi ka humbur ekuilibrin dhe është dëmtuar në kokë pas sqaruar nëse viktima ka rënë nga ndërtesa, ndërsa dëshmitarët thonë se viktima ishte bashkë me dikë tjetër duke kositur barin. Konfederata e sindikatave ngre akuza se ngjarja është tentuar të fshihet, ndërsa mungesa e kushteve teknike në punë ka shkaktuar viktimën e radhës. Një 66 vjeçar me inicialet JM ka humbur jetën në mëngjesin e së shtunës në një kantier ndërtimi në rrugën 5 Maj në kryeqytet. Sipas informacioneve paraprake të policisë, 66 vjeçari dyshohet se ka humbur ekuilibrin e përpasoj është dëmtuar në kokë, çka i ka shkaktuar edhe vdekjen. Në njoftimin e saj, policia nuk sqaron nëse viktima ka rënë nga godina që ishte në ndërtim, ndërsa dëshmitarët okular thanë për radio televizionin Ora se viktima po korrte barin në momentin kur humbi ekuilibrin dhe ra në tokë. 66 vjeçari është vënë re nga banorët e zonës pranë kantierit ku ai ndodhej rreth orës 8:30 të mëngjesit. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve të vdekjes së 66 vjeçarit, nëse kjo ka lidhje me kushtet e sigurisë në punë apo ishte diçka natyrale. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar dhe Konfederata e Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë duke ngritur akuza ndaj personave përgjegjës se kanë tentuar të fshehin ngjarjen. Sipas saj, mungesa e kushteve teknike dhe sigurisë në punë ka shkaktuar viktimën e radhës. Qytetarët shqiptari kanë të ardhurat 7 herë më të ulta nëse i krahasojmë ato me të një familjeje në Bashkimin Evropian. Shqetësimi është ngritur nga përfaqësuesi ndërkombëtar i sindikatave, Jean Uyen, i ka kërkuar qeverisë shqiptare që të krijojë ndërkohë politika reale për të rregulluar tregun e punës. Shqiptarët punojnë vetëm për mbijetesë. Konfederata ndërkombëtare e sindikatave ka bërë kritika të forta për qeverinë shqiptare, ndërsa ka argumentuar se pagat minimale në vend janë 7 herë më të vogla nëse e krahasojmë me vendet e Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, përfaqësuesi i Konfederatës ndërkombëtare të sindikatave ka kërkuar ndërhyrje të menjëhershme në tregun e punës në vend. Pagat tuaja minimale që janë më pak se 200 euro në muaj tregojnë se një familje e vogël duhet të ketë të paktën 2 të tilla për të mbijetuar. Ky nivel tregon se të ardhurat janë 7 herë më të ulta se ajo e 28 vendeve të Bashkimit Evropian. Këtu mungojnë politikat e tregut punës, çka ka shkaktuar largim të rinjve. Shqetësuese janë edhe aksidentet e shumta të shënuara në punë. Përfaqësuesi ndërkombëtar i sindikatave i bëri apel qeverisë shqiptare që të ndryshojë trendin e thithjes së investitorëve, që vijnë vetëm prej pagave të ulta. I bëj apel qeverisë të ndryshojë qëndrim dhe të respektojë të drejtat e punonjësve, të krijojë kushte që investitorët të mos vinë këtu për paga të ulta, në mënyrë që ata të vinë këtu për të përmirësuar gjendjen ekonomike. Gëzim Kalaja deklaroi se shqiptarët po largohen nga vendi pasi nuk i respektohen të drejtat në punë. 500.000 familje shqiptare largohen nga Shqipëria. Vazhdojnë të largohen dita ditës. Cila është arsyeja? Është vetë kuptueshme. Mungesa e perspektivës, papunësia, kriza ekonomike. Konfederata e sindikatave ndërkombëtare ka kritikuar ndër të tjera qeverinë edhe në lidhje me qëndrimin ndaj sindikatave, për të cilat është shprehur se nuk ekzistojnë.
Sektori agropërpunimit në vend po ndjen vështirësi për të gjetur fuqi punëtore, ndaj si propozim qeveria ka hapjen e tregut edhe për të huajt. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi tha nga Lushnja, ku vizitoi një fabrik, se do të ketë mbështetje për sektorin e agropërpunimit. Sektori i agropërpunimit ankohet për fuqi punëtore. Këtë fakt e pohoi dhe Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Bledi Çuçi gjatë vizitës në një fabrikë të përpunimit të prodhimeve bujqësore në Lushnjë. Çështja e fuqisë punëtore mbetet gjithmonë një problem. Ne kemi ngritur, edhe unë personalisht kam qenë në favor dhe kam ngritur nevojën që tregu i punës të hapet, sidomos për sektorin e bujqësisë dhe peshkimit, sepse për ditë po përballemi me situata të tilla, ku sipërmarrje të ndryshme në sektorin e bujqësisë dhe agropërpunimit edhe të peshkimit e frenojnë rritjen e prodhimit vetëm sepse i mungon fuqia punëtore, sepse nuk gjejnë dot punëtor në Shqipëri. Ministri Çuçi tha se industria agropërpunimit është një nga shtyllat kryesore që do të vazhdojë të mbështetet me fondet përmes skemës kombëtare dhe programit IPARD. Ne do t'i japim përparësi sektorit agropërpunimit, është një nga sektorët që në gjithë botën ka bërë ndryshimin në prodhimin bujqësor, ka rritur ndjeshëm prodhimin bujqësor, kështu që sa më i stabilizuar tjetë ky biznes, unë mendoj që aq më mirë do të jetë edhe për prodhimin dhe produktet bujqësore shqiptare. Sipas Ministrit të Bujqësisë, stimulimi i industrisë agropërpunuese në vend, ndër të tjera krijon edhe shumë vende të reja pune.